Kemi këtu përfaqësues të jo vetëm të Bashkisë Shkodër për pjesën teknike të saj, por kemi edhe ekspert që ne kemi pasur bashkëpunime më përpara në kuadër të përpjekjeve tona për me pas qoftë një plan mobiliteti të qytetit të Shkodrës, por njëkohësisht edhe në disa planet të tjera që lidhen me zhurmën edhe administrimin, po themi, edhe mjedisor edhe të hapësirës. Njëkohësisht kemi gjykuar që të jetë edhe përfaqësues të biznesit apo dhomës tregtisë për një zë tjetër apo për një vesh tjetër, i cili mund të jap feedback lidhur me probleme që në fakt ata i kanë adresuar më përpara. Unë jam shumë e kënaqur që bëhet takimi në Shkodër. Jam shumë e kënaqur që nektarja ka për zemër, shumë, por jo vetëm neku, edhe pjesa që lidhet me planifikimin urban në zyrën e planifikimit urban. Mendoj që pjesa që lidhet me zbatimin dhe kontrollin nga policia dhe shërbimet publike ka pjesën e vetë transishme, sepse ne kena shumë probleme që lidhen me shërbimet për shkak të parkimit shumë të madhë që kemi ne në qytetin e Shkodrës, por që të duhet të regulojmë, e nga nga tjetër duhet me ballafaqulle me kërkesën e qytetarve. Pra na e, unë mendoj që Park for Some ka me kenë një mundësi shumë e mirë, para për me letë do të përdorim si një platformë diskutimi në fakt, për me mujtë që kjo të mund të shënohet si pjesë e një procesi vendimarrës që do duhet të marrim shpejt. Ne për këtë, para se sa të vinin miqtan nga Belgjika, të kemi diskutuar edhe në hapa teknik të përdorimit të këti projekti për zbatim në një plan aktivitetesh, që në basë ndoshta nuk do tjetë vendi për me diskutume një herë këtu, por kjo grup do të mund të jetë edhe basë për me vendosë do fillojmë këtu, apo do fillojmë të bëjmë diçka tjetër. Pra do fillojmë nga mënyra e pilotimit në disa rrugë, kryqëzime e me rallë, apo si do të realizojmë. A ka nevoj kjo që të diskutot me qytetarët apo jo, a ka nevoj, faktikisht diskutimit të tila janë bërë edhe në kuadrë të planit mobilitetit, pra, por ne kemi nevoj tashmë të shkojmë drejt finalizimit, të paktën të pilotimit, minimalisht. Parkimi është një çështje, është një sfid për çdo qytet. Parkimi, çdo udhëtim me makinë përfundon në një parkim. Parkimi vetë merr rreth 12 metra katror, kështu që i vjedh ose përdor shumë si përfaqe publike, që mund përdoret edhe për gjëra të tjera, mund krijojnë qoftë të ardhmja ose duhet të optimizohet sa më mirë. Qoftë si hapsin, qoftë si menaxhim kohor, qoftë si vlerë monetare. Sot në këtë takim kena thirrë, jeni tonë të ftumë si ekspertët një fushë të caktuar që lidhet domosdoshmërisht dhe ngushtë me parkimin, me ambientin dhe menaxhimin e hapësinës. Partnerët tanë belgë me të cilat kena bashkëpunua dhe ma përpara, Mobi 21, janë duke na asistu që ne, kur që qyteti Shkodrës, kur të marrin hapa vendimtar për menaxhimin e parkimit, ketë një asistencë profesionale, edhe gjatë këtij projekti ne do të shkëmbejmë përvoja, po do të monitorohen nga ekspertët cilët janë të ftuar. Është një rast i mirë që secili prej nesh më dhan kontributin e tij në këtë hap nduke i vogël, po shumë i rëndësishëm për marrëvajtjen e trafikut, hapësinave publike, notjes, ambientit në qytet dhe harmonisë përgjithshme në rrugët tona. Në qoftë se neve kemi thënë në planin e mobilitetit që do bëjmë rrugë bicikletash, për çfarë kemi thënë atë? E kemi thënë sepse neve kërkojmë që ti heqim një pjesë parkimit nga qendra e Shkodrës, sepse ajo neve na sjell trafik në qendrën e Shkodrës dhe na bën rrëmuj. E dyta, dua të them këto që të gjithë masat, nëse neve do marrim një projekt dhe të jetë lejë projekt i vogël, të gjitha masat duhet marrë bashkë, për çfarë arsye? Sepse neve nuk mund bëjmë dot parkime në qendrën e Shkodrës, ndërkohë që neve si strategji kemi heqjen e trafikut nga qendra e Shkodrës.